e vërteta është gjithmonë e mërzitshme. Gënjeshtrat janë zakonisht argëtuese. Është shumë më argëtuese të shikosh një video me një pelikan që e merr përpara eskavatori se sa të dëgjosh rrugën e legjislacionit shqiptar për zonat e mbrojtura, duke filluar nga një fakt. Ka qenë kjo shumicë parlamentare. Kjo këtu, e Partisë Socialiste të Shqipërisë. Ka qenë qeveria e kësaj partie, dhe kam qenë unë kryeministër, në mandatin ton të parë, kur kemi bërë futje në mbrojtje të Republikës Shqipërisë në të gjitha ato territore të kërcënuara. 2017. Por, ajo që duhet ju them si anë tjetër të medaljes, është që Pishporoja, për cilin flasim, nuk është një zonë mbrojtur e kategorisë së parë apo dytë, por klasifikohet edhe sipas IUCN-s kategori e 5. Peizazh i mbrojtur. Dhe për shpalljen peizazh i mbrojtur dhe të gjitha detajet, ka një vendim qeverie, por ajo që është e rëndësishme të thuhet dhe që nuk ju është treguar juve, është që në 2017 këto kategori në ligjin ton janë të adoptuar në mënyrë të plotë. Dhe thelbi i sistemit ton të zonave të mbrojtura është praktikisht i gjithi i linjëzuar me standardet më të larta ndërkombëtare. Dhe në princip, sa më lart shkohet drejt kategorive 1 dhe 2, aq më shumë kufizohet ndërhyrja njerëzore. Ndërsa kategoritë 5 dhe rasti konkret dhe 6 janë të ndërtuara mbi konceptin e bashkëjetesës së natyrës me aktivitetin ekonomik, social dhe turistik. Pikërisht për këtë arsye, kategoria 5 nuk konceptohet si zonë pa zhvillim, sepse ajo është një zonë ku kanë banuar njerëz dhe ku banojnë njerëz sot e gjithë ditën që flasim. Por si zonë ku peizazhi, biodiversiteti dhe aktiviteti njerëzor kanë bashkëjetuar historikisht dhe duhet vazhdojnë të bashkëjetojnë. Dhe në hartën e Europës ka jo pak laguna, shumë përafërsisht të ngjashme me këtë lagunë, që janë destinacione turistike të jashtëzakonshme dhe ku ka aktivitet të plot ekonomik dhe social. Në nenin 20 të ligjit, 2017, përcaktohet qartësisht se peizazhi i mbrojtur është një territor ku mund të ekzistojnë deri dhe qendra banimi dhe aktivitetet si bujqësia, turizmi, peshkimi dhe përdorimet tjera të territorit. Dhe specifikisht në pikën 4 të nenit 20 përcaktohet se veprimtaritë që ndryshojnë përdorimin e territorit si ndërtimet, trajtimi ujërat zeza, autostrada, kanale lundruese, zonat urbane dhe të ngjashme, lejohen të ushtrohen vetëm nëse subjekti që kërkon t'i kryej këto veprimtari pariset me leje nga Këshilli Kombëtar i Territorit. Prandaj, miqtë e mi, ne nuk kemi bërë asnjë heqje nga asgjë.